Qëndresa dhe Teomani. Dytë me syza, domethonë, e keni boll vështirë mi dallu cili është cili. Qëndresa i ki qëto me dioptria kështu për bukuri. Dyjat ka pak. A po, a? Unë i kam për larg. Po, më që ku i kam? Po, për me më pa njerëzit, mu pis largti. Teo murë me keshe, po që so ku më di çfarë barsolete e la krejt. Interex, faleminderit shumë Interex, me lojën e madhe shpërblyse. Interex, ekstra mirë, ekstra lirë. Prej 165 shpërblimeve deri në banesë në deti. Faleminderit shumë Interex dhe Art Motion. Kush pja nisi pari? Qëndresa. Qëndresa, që ashtu shkon, a? Se hera e tretë që pi udhëheqi këtë emision. A, B, C, D, Qëndresë? B1. B1, shuj. Kosova. Shteti. Jo, bravo, shtet është edhe i bukur bile. Po, B... në rastin tonë jo. B3. B3. I qartë, i pastër, i qartë, thot populli. Mm. Tutje. Ku? Qëndresë? B4. B4. Marketingu, reklamimi. Ah. Tutje. Teoman. A, B2. B2. Reputacioni. E lirë. Kosova e lirë, reputacioni i lirë, i qartë i po, lirë, marketingu i lirë, jo. Qëndresë? A3. A3. Hidro. Tutje. Zašto po të bukra? Teo. A1. A1, A. A1, A. Central. Central, hidro, central, central, A, bravo, jo, në këtë rast, Qëndresë? C2. C2. Shpirti. Zgjidhja B i shtrejt. I shtrejt, reputacion, jo, jo, Teoman? A4. A4. Delta. Tutje. Qëndresë? A2. A2, B, B, shkronja B. A, B, Hidro dhe Delta. Me P, bravo Sedat. Me P. S'kam ide. Teoman. Hajde C1. C1. Mendja, shpirti. E lirë, i lirë. Jo. C4. C4. Mbrëmja. Nën A plani. Plani A. Plani B. Hidroplani, delta plani. Në C, a ki zgjidhje Qëndresë? E ndritur. B, jo. C3. C3. Stuhia. Tash çka po na vjen? Lehtë. E mendjes, e shpirtit, nata, që. Qetë. Qetë. Qetësia. Bravo, Teo. Ku po shkojmë tash? I Kosovës, te B-ja, ose pe kalojmë, ma pe dalim në D. Teo, do me qelë ose do me provu? Jo. Plani dhe qetësia, ki zgjidhje? Plani dhe qetësia, s'di. S'kam një kurgjë në kry. Me P. Masi folën. Dikush e tha. Çka? Zgjidhja me P. A? Përfundimtarja? Po. Kush e tha? Më do gëzoj harangopit? Xhemil jo, a? E ke bo kështu, a? E diti sa kjo, Majlinda. A po, a? Po. E planit e qetësisë. Me P. E rendit, për të nimon kjo E tjetra. rendit, E kerrit, patenta, e vove, vezve. paket. Ja. E rendit, e kerrit, e vezve, e e gjumit. Vazhdoj me din. Po, ma mirë. Mirë ta bon regjia. A jeni bo sert ju që tash? Jo, më jenë kaj I përbashkë. është rëngu masa. Bravo. Teoman. U, s'po lojnë. D4. D4. Vend kalim. Ai kufi, po thëmë. Jo, Teo, bravo, jo. Qëndres. D2. D2. Elektrike. Tutje. Deni, Deni. Gara. biciklet, Bravo, Teoman. Bicikletë elektrike, vend kalim për bicikleta. Gora e biçikletës. Holanda, me, po. si vend që ka ma shumë bicikleta se sa banor. A qelim edhe ben se pak e zëshme i Kosovës, marketing për imazh. Imazh, Bravo, kjo që na me punu kamerman, ej. Në plani, imazhi, Plani imazhi qetësia bicikleta. bicikleta. Me P, po thu është, a? Me P. Parsor. Plan parsor, imazh parsor, qetësi parsor, ja. Jo. Bicikleta. R. Tablat Prishtinës, burr. Që as po mblidhet kur gjë me bicikletë, hiq. Provim, Provim bicikl, për me marrë patente për bicikl. Jo, kur gjë hiq. Hajde, hajde, hajde. që marrë bolt një mund. E gjumit, e vezve, e biciklës, e kerrit, e raporteve, e marrëdhënieve, e dhomit, dhëmbi. Ah, tipike shqiptare. Po. Kush? E ka sakatu Po, s'di, dhomi, jo. saranden. Sans po më do të më bo. Për, që më nuk me për. Shë ju ka bo dhomi sarandës? Ah, prishja. Prishja qetësisë, prishja bicikletës. Prishja imazhi, Edhe mu u prish mezi. plani. Okej, asociacion 2. E, Mezi. pallame, qëndres. Pse s'parrojmë këtë oksigjen pi përzojmë Valbonin? Çfarë Jo, triki pja s'pa. bojmë? Ja prej mas, jemi të xhiru. Ke thonin, Jo, s'pa. ka thonë kjo KPM-ja, Komisioni i Pavarur i Mediave, qysh e ka emrin? E ki violinën shumë të vjetër, E s'bën. ki violinën shumë vjetër. Ose pi thojmë, nuk bën një emision mi pas për mi një qel. E kemi Xhemilin. shumë drejt, po, shka pi thojmë ma? Pi paketojmë Valbonin. Ose kuota gjinore, asociacioni dytë Teoman. D3. S'ma ka shmarrë mendja kurra. D3, që ku shkoj? E fitorës. Ë, Medalja. Jo, qëndres. Denje. Denji. Mirëmbajtja. Tutje. D4. D4. Mëse dish edhe me qëta ajrore. Që Qysh bre? Ja, tutje. Qëndres? Ja, së shka kini më me këtë p? Printoj e brej p që atë të madhe, A4 ton vepi me veti ka shkojnë. C2. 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 Ja mërë falë bushit, ja bojmë longën. E si për me, D2. D2. E ngusht. Qysh bërë D në spigjoni? Shpe gjenë, bro. A, po. Ngusht në fitorës, po i bërë. C3. C3. Qimja. A është e D-ja rruga? Rruga, bravo. Mirëmbajtja rrugës, rrugë e ngushtë, rruga e fitores edhe rruga ajrore. E sipërme dhe qimja. S'pe dini, a? A të vazhdojmë? Jo e keni fjalën. C4. Jo, s'është me atë germë. C4. Tash keni me gjetë. Loti. Qa të pari? E që shpëgjojnë me qëto dyja, s'di pse s'kin qëto dyja. Po që dhe? Kështu s'ta mu të thujnë, e ke po, do kë pak si këto dyja? Atje është ma e lehtë. Atje ma e lehtë? Po. Lutje qëndres? Qëndres. Hajde B2. B2. Familja. E madhe. E madhe jo qëndres. Teuman. B3. B3. Ndriçimi. E po. Ama bra. S'keni mosha, folni veç e qëni qëta. Po dojmë një nimu. Po dojmë një nimu dhe me, me gje. S'është e përsosur. S'është e përsosur. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Tutje. E ma shti Valbonit. B4. B4. Hajde edhe me kesh, po dhe mushit i gjithë zgjidhin, është interesant. Se jo më hutu të kesh, ha ha, si budall, s'benën të Valboni, që për ty? A është te kolona B e fort? Familje e fort, ndriçim i fort, beton i fort. Super përgjigje, jo në këtë rast qëndres. B1. B1, pedel telefoni. Ash, mund është me thonë edhe telefoni i fort, po. Ha? Lidhja. Lidhja e familjes, lidhja e ndriçimit, lidhja e betonit me armatur, për po, po, betonarme, okej, jo në këtë rast. Hajde C1. C1, e poshtme e sipërme, qimja loti. Tutje. Me që? Shte printoj që që atë? Teo. Ani. Ani. Robat. Tutje. Qëndres. O3. O3. Pluhur. Për mi bo të vështirë, kuptohet. Je afër, po pi dojmë preciz që pi thojnë këto dyja. A është zgjidhja nën O ndotje? Bravo, jo. Pluhur dhe rrobat ndotje, bravo. Jo. Teo. A4. A4. Koha. A, O2. A2 qëndresa. A është zgjidhja O e vjetër? Jo. E, e, e vjetër. Lidhja dhe pluhuri, po ju vështirëson. Rrobat edhe koha e. B-ja po thot qëndrimi me sh. Bravo qëndrim, B-ja është me sh. Ha? Dëfrime, qëndrime. Shkelqima, qysh dush me bo? I ka mend të qëndresave që të Valbonin mu ka bo vezvesi me hek. Arbeni shkoj vetë. E telefonit. Nëna ose gruaja është e familjes. E ndriçimit nëpër qytet, çka janë ato? Me sh. Po. Shenja. Jo. Jo. Qysh? Kerret përfundojnë shpesh aty. Ka dhe në futboll, ka dhe në futboll. Ka dhe në futboll të uan. Ka dhe futboll. Do pak suza që s'un e bojnë gol. Njetin e mirë kanë mi bo gol, po qohet e zanë topi vam pa vam. Që tash më bënë shumë. E telefonit, zogjët, No. këndo, jo, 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 jo. Ha? Shtylla. Shtyll betoni, shtylla ndryshimit, shtylla familjes. Hajde, këto kanë gjetë këtë salla që ndrejës veç ti edhe të omani jo. Ky po thot syri dëfrimi për C, po s'ja pranova. Se jo kushtetuta, pi bje pi shkel kushtetutën e kësi sana. Gatë synit që aty, sytë poshtë me sytë e për mu, nuk, u piteje për një. A me thonë unë? Shuj. Qërpika, që? Po. Qepalla. Qepall, qërpik. A i thonë Okej, qërpika, bravo. po. Koha dhe rrobat. Ka dhe pluhur i qati, ka dhe lidhje që lidhet me rroba dhe me koha e Vjetër vesh, tjetër s'po më... Teo si ka ije me thonë këtë fjallë. Po, valla. I ka, po s'pedin. Edhe më doket, Arbeni e hanë qëta. Ja heq. Rrobat, po, po ti ki markë më ongër, kolonën A. Gjithë. Koha e. E? Për shembull, Çka be, se s'po heq. ka djem edhe që di mi përdorë qëta. Po, ka djem, unë për veti s'di, se s'e marrë kli. Qikat krejt din, ka dhe mash që pe llapat din, për shembull. Shkon me shokën pushim, ku dalim krejt si grofa, se të din mi përdorë. Hekuri dhe mo. E tash mushit mi gjetë, hekuri, shtylla, qepalla, Po, rruga. Po, besa, po. Hekuri, Me shtylla, lë? qepalla, rruga. Lopa hekrita? Po thuje se s'është lakimi jo. Mushit mi gjetë qëta. Bravo të kësi. Po e specialojnë, moj që të pallon. Rrehe hekin sa i nxehtë. Ah, okej. Mi rreh shtyllën. Mi rreh qepallat edhe rrugës rrene. E ke shkrua? Jepja pesra, bravo. Bravo, Qëndres. Teoman, faleminderit. Faleminderit. A pe bëni Po, pe muzikë bojna, loqke po, dhe po një shkojmë kongë, të vendi. Shikues të nderuar, kismet javën tjetër shihemi. Një kongë cila për këthon Majlinda Saranda, a leni krejt. Hatë me leni krejt. Hatë me leni hajtë me i. Bakshish këtu s'ka, bakshish s'ka, tallava s'ka. A, a je smut jash, a ki që po fol diqysh si, si diqysh si në tenel se e ka fol. Që shë ka emnin konga? Të dua ty. E vazhdojve.